Ngjarja e ndodhur të shtunën në përputhen Prime, ku Alvisa dhe Hysen janë përballur me prova ngjizimesh rastie. Me akuza për dhunime për ndjekje, ka përfshir jo vetëm opinionin publik, por edhe shoqata të ndryshme. Për të qenë në hap me showbizin vendor, bëni subscribe kanalin Biz. Këto dit ka reaguar organizata për mbrojtjen e grave AVEN. Përmes një letre të hapur dërguar televizionit, drejtorit, autorës së programit dhe AMAS, kjo organizate ka vënë theksin tek fenomeni dhunës dhe mos respektit të etikës, duke parashtruar edhe disa pika për konsultim dhe bashkëpunim.